Boksirin jo shqiptar Kreshnik Chato rikthehet në ring më 15 maj në York Hall në Londër. Chato do të kërkojë të fitojë titullin anglisë jugore ku përballë do të ketë boksirin Bolton. Chato ka folur nga Londra për Ora News në linjë telefonike. Shqiponia ka treguar për përgatitjet e tij për kundërshtarin dhe ka falendëruar për mbështetjen promotorin e tij, zotin Yllin Droqi. Po, unë faktikisht kam rreth po them 6 javë gjysmë jam gati që përgatitem intensivisht për këtë ndeshje, duke pas parasysh që këtu ndodhem në shtëpinë e dytë, si ta quaj, sepse tifozët e shqiptarë këtu në Londër janë shumë atë entuziastë, duhet të bësh një paraqitje shumë të madhe. Padyshim falenderoj zotin Yllin Droqi, i cili më bën të mundur një tim edhe ndeshje që unë bëj këtu në Londër. Duke pasur parasysh kundërshtarin që ka zgjedhur boksi britanik që unë të konkuroj për këtë titull, kur ky është një kundërshtar shumë i fortë, unë e kam parë disa herë tjera, por nuk duhet nisim nga kjo çfarë ai ka bërë, po çfarë unë bëj faktikisht, edhe unë do shpalos atë si them stërvitin timi që unë kam bërë dhe po bëj që po krijon kompania e Lon bashkë me Zotin Droqi këtu në Londër, që të paraqitem sa më mirë këtë bashkë tifozëve dhe miq. Gjithashtu, unë do të bëj falënderim shumë të madh për Zotin Droqi që bën një jetë një mas shumë të mirë boksit për zonën shqiptar, si në Angli, në për Evropë, në botë gjithashtu. Unë mbështetja e tij është shumë e madhe. Unë faktikisht stërvitjen time e kam bërë pothuajse 2 herë në ditë këtu në Londër, duke pas parasysh që kjo është 16 raunde, po përgatitet për 12 faktikisht, po kjo është 10 raunde. Edhe një titull shumë prestigjioz këtu në Londër, edhe shpresojmë në të ardhmen të kemi një titull akoma më të madh. Kreshnik Chato ka theksuar se në drejtimin e zotit Yllin Droqi, boksi profesionist shqiptar ka arritur suksese.